Dhe kam pasur shumë mesazhe, nuk e di se për çfarë arsye, si, qysh, tek, mund ta kem lënë dhe përshtypjen sikur më ka shkuar ndërmend që unë të jap dorëheqjen. Kam pas shumë mesazhe. Dhe gjithmonë e më shumë, sepse gjithmonë e më shumë njerëz ftillohen. Gjithmonë e më shumë njerëz shohin që e gjitha kjo është diçka që nuk rri, që nuk rri as në qiell as në tokë. Nuk mundet dot asnjë shqiptar i arsyeshëm edhe sikur kurrë mos na ketë votuar, kurrë mos na votojë që të pranojë që Tirana të bëhet një territor sfilate për një turmë që shkon të bllokojë aeroportin. Nuk e pranon dot askush më këtë. Është e pamundur. Dhe natyrisht tërheqja pak nga pak e atyre që shkuan atje për të dalë në skenë dhe mbetja e një grupi ku ka një përzierje të hatashme. Dhe është një përzierje, siç e thonë këta patriotët digjital, mbarëkombëtare. Vijnë njerëz nga Kosova, vijnë njerëz nga Maqedonia, vijnë njerëz nga territore të tjera për të shpëtuar Shqipërinë në emër të shqiptarëve. Ulërin të mblidhet këtu kombi. Ndërkohë që njerëzit që funksionojnë me arsye, edhe ata të bankave, të mirë paguarit, më të paguarit, me meritën e tyre, e kuptojnë shumë mirë që këtu ka diçka që nuk shkon fare. Dhe si kam dhënë përgjigje kujt, sepse më është dukur si, por kur ka momente të tilla, kam shumë kënaqësi të kujtoj një hollësi tek Homeri. Kur Odiseu afrohet pranë sirenave dhe refuzon që të mos i dëgjojë. Përkundrazi, ai insiston që t'i dëgjojë. Sepse vetëm ai që i dëgjon kupton se sa i madh është tundimi në një mënyrë ose në një tjetër. Por ai bën dhe një gjë tjetër. Lidhet shumë fort mbas direkut të anijes, jo se s'ka besim tek vetja, por sepse ai nuk e negocion destinacionin. Dhe atë që vetja në një dekik të vetme mund t'ja bëj, duke e hedhur në ujë pas sirenave, ai e ndalon me litarët që lidh veten tek direku. Sepse ai e di që çdo gjë mund të ndodhë, por qëllimi është çka e ka çuar deri aty dhe çka e çon deri në fund. Dhe unë mendoj që kjo e Odiseut është metafora më e jashtëzakonshme e leadershipit dhe e qeverisjes. Një qeveri nuk ka drejt mbyll veshët. Përkundrazi, një qeveri duhet dëgjojë. Një qeveri duhet ta dëgjojë dhe patjetër një grup parlamentar, flas për një grup qeverisës, duhet ta dëgjojë edhe gjithçka që thuhet në atë sheshin e xhirimeve për algoritmin. Dhe nga diskutimet e para është shumë e qartë që janë dëgjuar. Duhet të dëgjoj kritikën, edhe zemërimin. Nuk është e mundur që një qeveri ta skualifikojë duke ja hedhur të gjithë fajin algoritmit. Nuk është ky rasti. Por ka një gjë që një qeveri nuk mund ta bëjë kurrë nëse është aty me një destinacion. Një qeveri nuk e dorëzon kurrë timonin tek zhurma. Një grup udhëheqës nuk i jepet zhurmës. Dhe sa më shumë zhurma zmadhohet, aq më shumë një grup udhëheqës forcon identitetin e vet duke bashkuar të gjithë në emër të destinacionit. Nuk ndërtohet një shtet si ai që ne po ndërtojmë dhe nuk çohet deri në fund një mision historik si ky që na ra ne ta mbartim për ta bërë Shqipërinë vend anëtar të Bashkimit Evropian. Duke i dhënë Shqipërisë momentin e dytë më të madh historik mbas Lidhjes së Prizrenit, nëse qeveria e tij, grupi i tij udhëheqës, merr drejtim nga fryn era.